Mozzik takohet me Hanën dhe vogëlushja na shkriu zemrat me reagimin për dedikimin që i bëri i ati. Vjen videoja nga një takim që reperi ka pasur me vajzën e tij pas dedikimit muzikor që i bëri duke i emocionuar të gjithë. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se këngë i ka pëlqyer edhe vogëlushes. Në video Mozzik shfaqet bashkë me të bijën dhe ajo thot: "Babi ka bërë një këngë për mua." Pyetjes nga jati, si e ka emrin kënga? Vogëlushja i përgjigjet sakt: "Të dua." Ndërsa pyetjes akoma më të rëndësishme nga reperi, "E unë kë dua?" Ajo përgjigjet sërish sakt dhe shkurt: "Vetëm mua."